ne do ta rikthejmë dinitetin e shtetit Kosovës, ne do ta rikthejmë ligjin Kosovë dhe ne do ta rikthejmë besimin e qytetarëve në shtetin e tyre. Do të hapim 120.000 vende të punës. Se ne do të shkëllojë punësi, se ne do të subvencionojë punësi, ne do të përkrajmë listisën private, programet dhe projektet e trive dhe femrave. Se ne do të shtjelojmë Kosovën ashtu si që kemi premtuar. Dhe unë garantoj që ne do të jopim përgjegjësi për çdo votë që marrim. Ju garantoj se ne do të jopim përgjegjësi për çdo premtim që japim. Ju garantoj se ne do të shtjelojmë Kosovën.